Një ndër fushat ku politika premton më shumë është edhe mjedisi. Kjo ka ndodhur thuajse në të gjitha fushatat elektorale, por premtimet më pas janë harruar. Në rajonin e Durrësit, lumi I Ishmit është kthyer sot në një vatër infeksioni që jo vetëm do të plazhet, por edhe po të përdoret për vaditje, fshatarët kanë frikë se ju thanë bimësin. Fermerat atje tregojnë se këto ujëra dikur përdoreshin deri dhe për ujë të pishëm, ndërsa sot nuk ka asnjë gjallëse nga superndotja kimike dhe biologjike. Kjo sepse sot lumi I Ishmit që përshkon rrethet e Tiranës, Krujës dhe Durrësit është totalisht I ndotur që në burim. Kjo ndotje që ka filluar qysh para 15 vjetësh është një problem I madh e paraqet rrezik serioz për jetën e mijëra banorëve që kalojnë në afërsi të lumit. Pavarësisht nga deklaratat e shumta që mund të bëhen, ky lum është kthyer sot në një kosh gjigant mbeturinash të gjitha llojeve, që nga ato urbanet e deri tek ato kimiket. Ky është lumi I Ishmit, lumi më I pisë që ekziston në rajonin e Shqipërisë. Më parë ka qenë me gjallësa si peshë të ndryshëm këtu, por tani është shumë I pisur, dhe nuk ka asnjë gjallësë. Sot nuk ka një gjatë gjallë nuk kam ta. Ma, edhe Bretkoska dhe Qarpi nuk ka këtu. Po për vaditje bën? Pas vaditje, pas gjallë nuk shërben. Dikur ishte një burim jetese për fshatin Bilaj, sot është kthyer në një ambient tepër ndotës, në një lumë që vetëm lumë nuk mund t'i thush, vetëm mund t'i thush një kadal me turinash, për arsye se ai ka në te me turina nga më të ndryshmet. Këte e tregon edhe era edhe njën çdo kalimtar që kalon, sa po t'kaloj për breg lumi, e njën e erën e ti të keqe. Erën një erë shumë të randë e shumë të vështirë për tu ka përdirë. Edhe banorët që jetojnë këtu, edhe këto ankohen vazhdimisht, sepse era, sidomos në kohë të mramjes, është kaq e rëndë sa që nuk mund ta imagjinosh që është vjen nga lumi, por nga një meturin e madhe, nga një rezervuar I madh që mban vetëm kërm e merr pislliqe nga më të ndryshmet. Askush nuk di të thotë se kur do të marrë fund ky shkatërrim I mjedisit. Ndërkohë që mund edhe të na kujtohen pamjet televizive të fushatave butaforike në brigjet e Erzenit apo Gjetk, një propagandë kjo për të pastruar sipërfaqe nga letrat e nga plerat në zonat të tjera dhe pikat më të nxehta lihen jashtë agjendës shtetërore